është devi, më thot, po është e makina, e kështë e marë patentën, po kjo bashortja kishte frikë për ta nëzirë për t'i dhënë makinës. Edhe jo, unë i thëmë, që po një, ka po rikë t'u i thëshë unë, ke qefë t'i apësh makinës? Po, hypi thëshë, po ti, hypi thëshë se unë ikin këmë, nuk ka problem. E mori një dit, e mori dy dit, e mori 15 dit, e mas 15 dit është që i doli nga qefi, se gjithë shokët e klasës vetë vinin me makinë, bëhet fjalë për në vit 4 gjimnaz, erdi puna e la makinën aty dhe makinën e përdorë, vetëm kur ka në i nevoj për çkuar diku. Pra, varet se si e edukon edhe familja, pa. Që ka të bëjë këtë, do t'i makinë të bleon, po duhet dish një gjithë, duhet pish alkohol, nuk duhet marrë shok në makinë, se ndoshta ai shoku jot merr ndonjë gjë dhe të kontrollon policia i ta lë brenda dhe të kapin ty, dhe duhet hecësh shpejt, se përndryshe do të bëhesh këmësori i përjetshëm, sidomos në këto vende si Amerika që kanë disa penalitete në pikë në patent, që sypën do të kurrë makinë nëse të kapin në një gradë caktuar alkooli. Këto janë rregulla që të ri duhet i mësojnë mirë. Këtu gjenë ai 15 vjeç pa patent, shtyp njerëj. Shtyp ke vidrat e bardhe si se respekton dhe duhet, prandaj ne themi që kjo pist nuk është një pist thjesht për një garë Formula 1. Atë e ka Fidelit, e pist. Është për edukimin e trive, që të hypin të din si duhet i japin makinës, ta çlirojnë adrenalinën, të hypin ti e di që sot nuk gjen shofera për zjarë fikse, sot nuk gjen shofera për autobus se kanë ikur gjithë, duhet që të bëhet një qendër trajnimi për këta të rit dhe kjo qendër të jesh i sigurt që do bëhet nga 50% do ta bëj drejtoria e DSHRP-s. DPSHTR-ja. Po, dhe pjesën tjetër do ta bëjnë ente publike, do ta bëj shteti minimumi për 10 vjet. Dhe pastaj duhet lobimi i madh që të vinë firma të mëdha. Dhe nuk është një investim i madh për ta bërë këtë pistë. Ma besoni mua, kjo nuk shkon më shumë se 100 milion dollar.